Futbolli shqiptar ka dhe aktin e fundit për të zhvilluar, përpara se të ulë përfundimisht siparin për sezonin futbolistik. Bëhet fjalë për finalen e Kupës së Shqipërisë mes Vllaznisë dhe Laçit, që do të luhet këtë të martë. Skuadra e Laçit vjen në këtë finale me pjesëmarrjen e sigurt në kompeticionet evropiane dhe me vendin e dytë historik në kampionat, por trajneri Shpëtim Duro theksoi se skuadra e tij do të jap maksimumin pasi në lojë është një trofej i rëndësishëm. Sigurisht ne kemi këtë sezon kemi arritur objektivin shumë më përpara. Kemi thonë vendi i dytë është një arritje historike për skuadrën e Laçit dhe jemi tani në një finish spektakular që është një finale me një skuadrën që është finale e kupës që është një diçka shumë e bukur domon për gjithë ambientin për të shijuar si ndeshje. Ne do luajmë këtë ndeshje ashtu sikur do ta luaj Vllaznia, sepse është trofe, është diçka tjetër. Do mundohemi maksimumi të bëjmë për këtë ndeshje, pavarësisht se ne kemi arritur objektivin e kampionatit. Ndërsa për Vllaznin kjo finale ka një rëndësi të dyfisht, pasi nuk bëhet vetëm fjalë për ngritjen e trofeut, por edhe për pjesëmarrjen në kompeticionet evropiane, me skuadrën shkodrane që duhet të fitojë për të arritur këtë objektiv, gjë që e theksoi dhe trajneri Mirel Josa, në rast të kundërt, bileta e fundit për zonën evropiane do t'i shkojë Kuksit. Është një detyrim që kemi ne krahi klubit, e konsideroj si një detyrim pavarësisht se kam qenë në skuadrën kundërshtare që ne luajmë nesër. Situata në futboll çu janë, siç na duhet ne. Shumë neshje, i duhet edhe skuadrës kundërshtare. Normalisht është një neshje finale, edhe për qoftë për klubin, qoftë për lojtarët, qoftë për nesër staf, është një trofe më tepër. Megjithëse për mua nuk ka rëndësi shumë si trofe individual, për mua ka interesimi im është që të plotësohen objektivat që ka klubi për këtë vit. Finalja e Kupës së Shqipërisë mes Vllaznisë dhe Laçit do të luhet në orën 19:00 të së martës në Air Albania Stadium dhe do të transmetohet në platformën Digitalb.